Këtu, ke dybeku. Ha, a do bësh gjalpin? Ja, ja, kjo djathë, kjo për djathë është. Do më thënë, do e zjesh Do zjesh, pastaj do bësh gjalpin? Po, do Po jo zjesh, mos e do ka marrësh të petën. drejtë ato mikroorganizmat Do e marrësh bëjnë e forcojnë. Nuk zihet qumshi, pastaj hidhet këtu, më çfarë thua? thua? që quhet gjalp. Po, është mikro, ti, Mirë, do marrësh Si qumshi i zier do futet aty? Po jo i zier, më direkt. Galo, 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 gale, canta la musica de toca, toca, Shko ke toca, lopa, këndoj toca, lopa. toca, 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 toca. Para se të bëhet në jo, më çfarë thua? Shko, shko, shko. Nuk zihet qumshi para dybekut. Para dybekut. Qumshi para se ta ashtu Sa zier. ndjersa, sa Zihet net pa vetëm gjumë kur e për të gatuan, kur e dalë. Ti po do më qu për dy ditë Net pa këto me gjumë u tap, me bastila, ta me egli. mas një Leme këto kosh llafet, ba. të kam thënë, goca keqe, këto e dy muaj para aty, më Mos trego po mu dy ditën. gjeste, Mos nuk më trego ka dy hije ditën, si mos qun më me trego bo dy ditën gjeste, ti mu, mos më si fol me me qun fjalë të kështu që je, rozit. nuk ka Çfarë hije po me thu? bo gjeste. Hije, po ty të ka hije me bo Hije me mashtrus, bo mu ta me kësi gocën. gjeste. Nuk ka Ka hije ty. hije me bo kësi Ika gjeste. Ika kështu se s'ke pikë Ka vlerë, hije. je zero komplet. Që Je zero, që bej. pesë Nisa muj shofa ditë, fytyrën, bej. që pesë muj Nuk ta ditë. sofa fytyrën. Jam të hek me shpirt. A, me Ti po shpirt do të më dal çu nga për shtëpia. dy ditë. Këto me Doli bo fytyra, pa, gjeste, erdhi me bo droni, pa doli çaj fytyra. ato fol bo. Erdhi droni, doli Qa fytyra, do me- më mashtrus. Qa do me Mashtrus bo ordiner. more ti? Mashtrus ordiner. Qa do me Ato bo që ti? fjala Qa do mashtrus. me bo A ti? di se je mashtrus? Qa do me bo? A di se je mashtrus? Sa s'ju kom bo çka kom jo bo? Sa? Qa qa do bësh? ti? Qa do bësh? ti? Do na shosh nga gjumi, qa do bësh? Maksimumi do na heqësh çarçafin, qa do bësh? ti? Ik më ti se je mësu. Qa to që e kopjon ti? Je mësu shumë Qa to që e kopjon ti? Me pampersa, ikë. Ato e kom kryer në që që dy muaj ditë e kom kryer ato sa, o po. Vonë është. Ik ik se Jo. zero. Ik se zero. O, Jo. o, o, Jo. shko për kullu Jo. Egli, do shoh. Jo, Ka majt jo, lojën. lojën, lojën Ikër. po, lojën po, lojën po, lojën po. Këtë vjellni, këtë vjellni lojën tam. Ha! Jeni jeni ik, kopju ik, si jeni ik, hojna, ik, jeni ik, hojna. ik, Jeni ik, hojna ik, pit ik, pojnë ik, mamit. ik, Jeni ik, hojna. Ty, o ty tash e styr fill ty oj zamër ty, ty veç me, me një sekond mena me ty edhe ti del. Ti del bë zamër, ti del bë zamër ti e ke Alpesi kry. dole sot. E pesi dole Me sot, dje, si me asgjë dje. dole. Sot dole të Si bëj muhabet. asgjë Të bëj dole. muhabet Se e doje të bëhesh e pjesë e një liste Merru e me cila djem, nuk ekziston. zemër. Dhe t'ju A do me tregoje puth këtyre papin? që unë te kjo lista, A do me puth po papin? i gare se unë A t'ka ty mund nuk edhe me nuk puth papin? në mënyrën më Unë absolute. s'puth ty, Një zemër, njeri se ti si më ke ty lut unë mu, nuk jo e unë ty. shoh. Një njeri si ti unë nuk e shoh. Ore nuk të shoh po Po je Gjesti. bo karnavale fare. Po Gjesti nuk S'ka të më shoh. në zë, të kam thënë iksa je në kohë. Të kam thënë iksa je në kohë. Iksa je bo patetik Ne komplet. ne ne ne, po me ta lëshu venin a jo kur një Mu, e mos se do venin tënd. Se jam palaçëm. Po s'mu shpenzon. E Se që jam ka palaç, një po kena, se se bëj, me sonë nuk e bëj dot, as ti nuk Po zë venin tim. Pa shikoj e të A.